أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në hutben e kaluar po flisja rreth Hazrat Abdurrahman bin Aufit dhe kishte mbetur një pjesë pa e përmendur, të cilën do ta sjell sot. Hazrat Abdurrahman bin Aufi ka pasur lidhje të ngushtë miqësie me Umayya bin Khalafin. Në lidhje me këtë ka një ngjarje të gjerë që përmendet në Sahih al-Buhari, të cilën e refen vet Abdurrahman bin Aufi. Ai thot që unë i shkrova njëherë një letër Umayya bin Khalafit që ai të marruaje pasurinë në Mekë, ndërkohë unë do të merrem me pasurinë e tij në Medinë. Kur unë i shkrova emrin Abdurrahman, Umayya më tha se unë nuk njoh Abdurrahmanin. Më thuaj emrin tënd të vjetër, të cilin e ke pasur në kohën e jahilietit, pra në kohën para Islamit. Ai thot që për këtë arsye shkrova emrin tim Abdi Amr. Kur ai ishte në betejën e Bedrit, unë po kaloja te një kodër kur njerëzit ishin në gjumë, në mënyrë që unë ta ruaja Umayya bin Khalafin. Bilali ndërkohë e pa Umayya bin Khalafin, kështu që edhe Bilali shkoi tek ansarët dhe tha që Umayya bin Khalafi ja ku është. Në qoftë se ky do të shpëtojë, unë nuk do të mbetem i gjallë. Atëherë disa nga shokët e Bilalit filluan të na ndiqnin, pra Abdurrahman bin Aufin dhe Umayya bin Khalafin. Se Abdurrahman bin Aufi kishte dalë për ta marrë në mbrojtje Umayya bin Khalafin. Abdurrahman bin Aufi thotë që pata frikë që ata do të na zinin neve. Atëherë unë lash djalin e Umayya bin Khalafit mbrapa në mënyrë që ata të merreshin me të, edhe ndërkohë ne të dy të shpejtonim e të parakalonim, ndërkohë që të çoja Umayya bin Khalafin në një vend të sigurt. Kështu që ata e vranë djalin Umayya bin Khalafit. Më pas Abdurrahman bin Aufi vijon që ata nuk më lanë të kisha sukses në përpjekjet e mia. Umayya bin Khalafi, nga që ishte një njeri shëndosh, nuk arriti të bënte manovrime më shpejt. Më në fund kur ata e kapën, unë e mbulova Umayya bin Khalafin, por ata poshtë me shpuan shpatat e tyre Umayya bin Khalafin dhe derisa e vranë. Gjatë kësaj përpjekje më plagosën edhe mua.
në njërën मैंने prej अपने आप को këmbëve. डाल दिया कि उसे बचाऊं तो Në उन्होंने tarikh नीचे से Tabari, उसके बदन में kjo तलवार ngjarje डाली, përmendet यहाँ तक कि उसे edhe मार डाला। pak me detaje, उनमें से एक ku की thuhet तलवार që Abdurrahman bin उसने Aufi पाँव पर भी रस मार दी। thot se në Mekë Umayya bin Khalefi ishte miku im. Në atë kohë unë i kisha emrin Abdi Amr. तारीख Kur në तबरी Mekë में e pranova Islamin, इसकी mua mu मज़ीद quajtën बयान है Abdurrahman. Dhe कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन atje औफ sa herë që ai më takonte më sëriste me emrin Abdi Amr dhe më thoshte o Abdi Amr, a largohesh nga emri që ty të ka vënë babai? इस्लाम लाया Unë thosha po, por ai më thoshte unë Rahmanin nuk e njoh. और वहीं Edhe për këtë arsye zgjidhu një emër tjetër që unë të drejtohem, कहता है अब्दे अमर क्या तुम अपने बाप के रखे हुए नाम sepse से ti रास्ते me emrin tënd të vjetër nuk më përgjigjesh. कहता है हाँ Por unë një gjë që nuk e njoh, nuk mund ta मगर quaj मैं ty. रहमान को नहीं जानता Hazrat Abdurrahman bin Aufi tha कि कोई और नाम që यूज करो kur इससे मैं आई मुखातिब करूंगा më thirrte o Abdi Amr, unë nuk i përgjigjesha. क्योंकि अपने साबिक नाम पर Unë i मुझे thash, जवाब नहीं देते o Abu Ali, इस बात से मैं नावाकिफ हूँ sakto në një emër tjetër që dëshiron, por me emrin e vjetër nuk të përgjigjem unë ty. Atëherë ai më tha, जब वो मुझे unë po të vë emrin Abdi Ilah. तो पुकारता Mirë, मैं उसे thash. जवाब नहीं देता था Pas asaj, sa herë që takoheshim ne të dy, ai më thëriste me emrin Abdi Ilah ये जो dhe unë i përgjigjesha atij जवाब नहीं दूंगा dhe bisedoja me të. तुम्हारा Derisa erdhi dita e betejës së Bedrit. Unë kalova pranë Umayjas, चनाचे इसके बाद ai po shkonte, जब मैं और वो मिलते kishte marrë përdore Ali bin Umayya, pra djalin. Unë kisha disa parzmore që kisha gjetur, मैं उसे जवाब देता po shkoja, और उससे ai më pa mua dhe më thirri, यहाँ तक कि o Abdi Amr. मैं उमैया के Atëherë पास unë nuk i përgjigja si अपने gjithmonë. बेटे अली बिन Atëherë më tha, o Abdi Ilah. खड़ा था Atëherë i thash, po, më thuaj, मेरे qa पास ke? कुछ ज़िरें थीं जिन्हें मैंने हासिल किया था Më tha, a jam, तो लिए जा रहा a nuk jam më i mirë për ty se sa këto parzmore që ke? Nëse kjo është e vërtet, hajde tek unë. I lash parzmoret aty dhe तब उसने कहा ए अब्दे इला u mora për t'i marrë në mbrojtje atë dhe djalin e तुम्हारे tij. लिए इन ज़िरों से जिनको तुम लिए Mëtha, जा रहे हो ज्यादा बेहतर नहीं हूँ मैंने कहा अगर ऐसा Nuk ही kam है, parë तो आ ditën e sotme, जाओ। मैंने ज़िरें वहाँ nuk kam parë ndonjë ditë si dita e sotme. यानी उसे पनाह देने के लिए और उसका और उसके बेटे Si do का qoftë, tha Hazrat Abdurrahman bin Aufi tha, ndërkohë po ecja bashkë me आज के të atin dhe djalin, Umayya më pyeti, o Abdila, cili nga ju është ai कभी नहीं देखा që ka një pupël, बहरहाल वो कहते हैं कि मैं इन दोनों को साथ një लेकर zogu në gjoks? I thash, मैं बाप është बेटे के Hamza बीच में उनका हाथ bin पकड़े Abdi हुए चला Muttalib. जा रहा था Ai tha, उमैया से Hamza i na ka bërë këtë gjendje, कि ए pra अब्दे इला gjithë këtë shkatrim që ka bërë, thot ai, Hamza i na ka bërë. शुतुरमुर्ग Tek po ecja me ta, Bilali na pa neve, मैंने edhe कहा, वो bërtiti हमजा me të madhe, बिन që ky është Umayya. Umayya ishte pikrisht ai që e persekutonte Bilalin, që Bilali të hiqte dorë nga Islami. उसकी बदौलत Ai e merrte Bilalin, लिए चला जा e रहा था çonte në një shkëmbë të pastër në mes të diellit dhe e shtrinte dhe vendoste një लाल को जीते një falni një gur tjetër mbi gjoksin e Bilalit edhe उनको मक्के की i thoshte derisa nuk heqësh dorë nga feja e Muhamedit, kështu të ndëshkoje. ले जाता Por pavarësisht nga ky ndëshkim që jepte Umayya, Bilali i thoshte Ahad, Ahad, Zoti është një, Zoti është një. उनके सीने पर रख Dhe tani kur e pa Bilali Umayya bin Khalafin, ताकि जब तक ai më një herë इनको तर्क नहीं करेगा bërtiti. तो ये सजा मिलती रहेगी Umayya bin Khalafi është kreu i mohimit, unë nuk do të shpëtoj në qoftë se ky do të jetë i gjallë. यानी वो एक है Hazrat Abdurrahman bin Auf i tha, o Bilal, अब जब këta janë të burgosurit e mi. यानी हज़रत Bilali përsëri tha, unë nuk do të shpëtoj në qoftë se ky do të mbetet i gjallë. Hazrat Abdurrahman bin Auf i tha Bilalit, o Ibn Sauda, apo më dëgjon? Bilali përsëri tha të njëjtën gjë, që unë nuk do të shpëtoj nëse ky do të mbetet i gjallë. Pastaj Bilali tha me zë shumë të lartë, o ensarët e Allahut, ja ku është kreu i mohuesve, unë do të shkatërohem në qoftë se ky do mbetet gjallë.
Zëri i tij ishte kaq i lartë saqë njerëzit nga të gjitha anët na rrethuan, edhe sikur na burgosën. Unë fillova ta mbroja, mirë po dikush e qelloi djalin dhe ai ra poshtë. Atëherë Umayya lëshoi një klit kaq të madhe saqë nuk i kisha dëgjuar ndonjëherë. I thash mbathja, ai më tha, jo, nuk mbath dot. I thash pasha Zotin nuk të ndihmoj dot. Ndërkohë muslimanët në sulmuan dhe i vranët atë dy, edhe unë nuk i shpëtova dot. Hazrat Abdurrahman bin Auf i thoshte që Allahu e mëshiroft Bilalin, i cili për shkak të cilis unë i humba edhe parzmorët edhe i humba edhe të burgosurit. Hazrat Abdurrahman bin Aufi në betejën e Uhudit mori pjesë ditën e Uhudit kur njerëzit pra muslimanët u çorientuan. Atëherë ishte Abdurrahman bin Aufi njëri prej sahabëve të cilët ishin bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe që nuk u lëkundën. Betejën e Uhudit Abdurrahman bin Aufi mori 21 plagë, edhe mori një plagë në këmbë që pastaj ai ecte, pra çalonte duke ecur, i ran edhe 2 dhëmbët e përparme. Hazrat Ibn Umari thot që në Shaban të vitit 6 pas hijretit, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dërgoi një ushtri prej 700 ushtarësh nën komandën e Abdurrahman bin Aufit në Domatul Jandal, dhe me dorën e vet të bekuar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e vendosi një qalb të zezë në kokën e Abdurrahman bin Aufit, dhe më pas tha: o Ebu Muhammed, pra ishte nofka e Abdurrahmanit, unë kam lajme të këqija nga Domatul Jandal. Ata atje po mblidhen njerëzit për të sulmuar Medinën. Ti nisu për xhihad në rrugën e Zotit, ke 700 ushtar mujahidin të muslimanësh me ty. Pasi mbërin atje këta kohë kryetarin e atij fisi thiri drejt Islamit, dhe qoftë se çështja do të shkojë në luftë, atëherë mbani mend, mos i mashtroni ata. Mos u tregoni të pasinqert, mos vritni fëmijët dhe gratë, dhe luftoni vetëm rebelet ndaj Allahut. Pra, kështu profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i dha gjitha këto porosi, dhe Hazrat Abdurrahman bin Aufi kur mbriti atje për 3 ditë radhazi u bëri ftesë. Ata të vazhdimisht refuzuan. Atëherë njëri që ishte i krishterë dhe që ishte kryetari i fisit atje e pranoi Islamin, edhe Hazrat Abdurrahman bin Aufi i dërgoi një letër duke treguar gjithçka. Ai tha që ti martohu me vajzën e këtij kryetari. Abdurrahman bin Aufi u martua me të, edhe bashkë me të u kthye në Medinë. Atëherë më vonë Maziri, pra ai krishteri, m'falni, kjo grua Umme Salama, u quajt Umme Salama. Umar bin Abdulazizi tregon që në vitin 14 pas hijretit në betejën Gjisr, kur Hazrat Omeri mori lajmin e martirizimit të Ubejd bin Mesudit, उमर बिन अब्दुल अजीज बयान करते हैं कि 14 हिजरी में जंग जिस्र के मौके पर kjo betejë e Gjisrit, ju kam treguar edhe më përpara, ishte një betejë që u zhvillua mes persëve dhe muslimanëve, dhe një elefant i persëve e kishte shkelur. Sido që të jetë, kur erdhi lajmi i martirizimit të atij sahabi, huzuri shton që erdhi mesazh që persët zgjodhen një kryetar të tyre dhe do të konfrontoheshin me muslimanët. Atëherë Hazrat Omeri dërgoi, domethënë, këtë ushtri të muslimanëve deri në Sirar, dhe që është 3 milje larg Medinës në drejtim të Persisë. Hazrat Talha bin Ubaida e dërgoi më përpara në mënyrë që ai të mbërrinte atje.
Hazrat Omeri krahun e djathtë të ushtrisë i dha Abdurrahman bin Aufit dhe krahun e majt i dha Hazrat Zubair bin Awamit. Pra këta dy ishin komandant të ndryshëm. Dhe Hazrat Aliun e la në Medinë si përfaqësues të vet. Hazrat Omeri ishte kalif i kohës në atë kohë. उस पर हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को Hazrat Omeri radhiyallahu anhu का बायां बाजू था, उस पर जुबैर बिन अवाम u këshillua me njerëzit, मुकर्रर फरमाया të gjithë e këshilluan që të shkonte në Persi, në edhe të merrte në këtë betejë. Pra, derisa mbriti në vendin e quajtur Sirar, Umeri nuk u këshillua. Atëherë ai u këshillua. Hazrat Talha u kthye dhe ai e thoshte të njëjtën gjë që Hazrat Omeri të shkonte deri në Persi në këtë betejë. ये जब ये काफिला रवाना हुआ था, Por Hazrat Abdurrahman bin Aufi ishte nga ata të cilët यहाँ e ndaluan Hazrat Omerin të shkonte në Persi. Edhe arsyeja लोगों के हम ख्याल që ata treguan, sidomos Abdurrahman bin Aufi, është kjo जब वापस आए तो उन्होंने कहा që आगे जाना ai tha që nga ditë më përpara se ditës së sotme, unë nuk kam flijuar prindrit e mi përveç profetit sallallahu alaihi wasallam dhe as nuk do të bëj dikujt tjetër. Por sot, sot po e them, o ju आज से पहले që prindrit e mi të flijohen për ju, më lini mua këtë çështje që ta vendos. नहीं किया। Pra, Hazrat Abdurrahman bin Aufi e kishte këtë mënyrë për ta bindur आज कहता हूँ kalifin e kohës. ए वो Hazrat Omeri radhiyallahu anhu मेरे माँ बाप फिदा हों, në vendin e quajtur Sirar, आप मुझ पर छोड़ दें। Hazrat Abdurrahman bin Aufi tha që këtu ju qëndroni edhe dërgoni një ushtri të madhe përpara. Ju keni parë cila ka qenë sjellja e Allahut me ushtrinë tuaj. Në qoftë se ushtria juaj आप वहाँ do të humb, यानी nuk do të quhet humbja juaj sepse ju nuk do të jeni aty. रवाना फरमा दें। Pra, Hazrat Abdurrahman bin Aufi thotë që në qoftë se ju do të jeni në ushtri edhe do të jeni në betejë, në qoftë se ushtria juaj do të humb, atëherë do të muslimanët do të quajnë humbjen tuaj. Dhe më pas muslimanët kur nuk do të rimë këmbën. Edhe kur nuk do të thonë më la ilaha illallah. ये उनका पेश Pra, kur po bëheshin gjitha këto bisedat, या atëherë Hazrat Omeri po kërkonte dikë अंदेशा है कि फिर मुसलमान कभी që të vendoste si komandant të kësaj ushtrie. Ndërkohë, erdhi ला इलाहा इल्लल्लाह की शहादत letra e Hazrat Saadit. उस वक्त जब ये सारी बातें हो रही Hazrat थी Saadi në atë kohë तो हज़रत उमर किसी शख्स की तलाश में ishte në Nejed जिसको për t'i vjelur sadakat atje. फौज का कमांडर Hazrat Omeri tha se mirë më thuaj këtë caktoj si komandant. Hazrat Abdurrahmani tha, ja ku e gjetët njeriun? साद उस वक्त Hazrat Omeri नजर pyeti kush është ai? सरकार पर मामूर थे। Hazrat Abdurrahman bin Aufi tha, उमर ने फरमाया është pikrisht Luani की बातें सुन के अच्छा Saad bin Maliku, आदमी बताओ। sepse tha që është një komandant shumë i mirë edhe shumë trim. रहमान ने कहा कि Edhe आदमी të तो आपको tjerët मिल गया। e mbështetën këshillën e Abdurrahman bin Aufit. Kjo është një citim nga Tarikhi Tabri. कछार का शेर I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në Medinë बहादुर इंसान है, बड़ा अच्छा कमांडर है। kishte dhënë sahabëve të ndryshëm vendbanime në Medinë. इस मशवरे की तायद Hazrat Abdurrahman bin Aufit तारीख़ तबरी का i kishte dhënë në afër xhamisë वसल्लम ने së tij dhe kishte dhënë edhe Hazrat Omerit edhe Hazrat Abdurrahman bin Aufit. अब्दुर्रहमान बिन औफ Nga familja e Omerit këtë prasuri e blejnë Hazrat Zubairi. खजूरों के एक झुंड में रिहाइश Dhe था। i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam फिर हज़रत अब्दुर्रहमान kishte bërë dhe premtimin me Abdurrahman bin Aufin që बतौर जागीर kur Allahu i madhërisëm muslimanëve do t'u jap Shamin, जुबैर ने खरीद atëherë ti do ta kesh atë tokë të atij vendi, खरीद लिया। të një vendi të caktuar. Kështu që kur në kohën e Hazrat Omerit Shami ra në duart e muslimanëve, atëherë Hazrat Abdurrahman bin Aufit ju dha ajo tokë që kishte premtuar profeti sallallahu alaihi wasallam. ये फलां हिस्सा जमीन होगा। चुनाचे हज़रत उमर के Hazrat दौर Abdurrahman bin Aufi जब मुल्क शाम pati edhe fatmirësinë që
तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam fali namazin mbrapati. इस इलाके का नाम Kështu që Hazrat Mughira tregon që ai ishte bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam në betejën e Tebukut. अब्दुर्रहमान बिन औफ Hazrat Mughira thot që इजाज़त भी मिली कि हज़रत një herë profeti sallallahu alaihi wasallam para namazit të sabahut doli për të kryer nevojën. Unë shkova bashkë me të me një ibrik me ujë, ku profeti sallallahu alaihi wasallam përfundoi nevojën edhe po kthehe tek unë ku unë po qëndroja. Unë po i jepja ujin profetit sallallahu alaihi wasallam, ndërkohë profeti sallallahu alaihi wasallam pastronte duart edhe merrte abdes, pastroi fytyrën dhe i pastroi edhe duart. Mongët i kishte të ngushta për këtë arsye, futi duart në mongët për t'i lagur ato deri në bryl. Më pas bëri mesha në çorapet edhe vijoi më tutje. Mughira thot se edhe unë u bashkova me profetin, ndërkohë gjetëm njerëzit pra muslimanët, të cilët po falnin namazin e sabahut nën udhëheqjen e Abdurrahman bin Aufit. Atëherë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam gjeti vetëm rekatin e dytë, sepse rekatin e parë e kishin përfunduar ata, pra të namazit të sabahut. Dhe kështu profeti sallallahu alaihi wasallam fali rekatin e dytë me muslimanët. Kur Abdurrahman bin Aufi dha selamin në përfundim të namazit, profeti sallallahu alaihi wasallam u ngrit për ta vijuar rekatin e tij të humbur. Muslimanët e pan edhe u shqetësuan që pas ka ardhur profeti, edhe filluan të thoshin subhanallah, subhanallah. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam e kreu namazin e tij, ju drejtua njerëzve dhe tha, ju bët mirë, ose tha, e keni vepruar mirë. Profeti sallallahu alaihi wasallam i lavdëroi sepse ata e kryen namazin në kohën e tij. Hazrat Mughira thot, unë kisha vendosur që ta tërhiqja Abdurrahman bin Aufin, pra kur ai edhe kishte mbritur bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam atje. Por profeti sallallahu alaihi wasallam e ndaloi dhe i tha le ta drejtoj ai namazin. Pas namazit, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, çdo profet në jetën e tij fal namazin mbrapa një njeriu të mirë të umetit të vet. Dhe në umetin tim këtë fatmirësi e gjeti Abdurrahman bin Aufi. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam jo vetëm tha që jo vetëm i lavdëroi që e falën namazin në kohë, madje e dha këtë lëvdat Abdurrahman bin Aufit, që ai është njëri prej atyre njerëzve të mirë të umetit të tij. Një herë tjetër thuhet që Hazrat Abdurrahman bin Aufi falte nafile të gjata para namazit të drekës, edhe kur e dëgjonte ezanin e drekës, menjëherë vinte në xhami. Një rrëfimtar thotë që un pash që Abdurrahman bin Aufi po bënte tevaf rreth Qabes dhe bënte dua, o Allah, më ruaj, më mbro nga kooperacia e nefsit tim, kooperacia e vetvetes. Hazrat Abdullah bin Omeri tregon që vitin kur Hazrat Omeri u zgjodh kalifi i profetit sallallahu alaihi wasallam, atë vit ai Abdurrahman bin Aufin e caktoi si prijes të haxhinve. Abu Salama bin Abdurrahman thot që një herë Abdurrahman bin Aufi shkoi tek profeti sallallahu alaihi wasallam për t'u ankuar për shtimin e morrave në trupin e tij. Dhe tha, o i dërguari i Allahut, a më jepni leje që unë të kem veshjen e mandafshit, sepse veshja e zakonshme në atë kohë i shkaktonte shtimin e morrave, dhe ai i kërkoi këtë gjë profetit sallallahu alaihi wasallam, pra këtë leje. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e lejoi, pra që ai të vishte veshjen e mandafshit. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë, pastaj edhe Hazrat Abu Bekri dhe u vendos Hazrat Omeri në pozitën e kalifit,
Hazrat Abdurrahman bin Aufi bashkë me djalin e vet erdhi tek mfalni tek Hazrat Omeri. Abu Salama ishte veshur një mantel të mandafsht. Omeri e pyeti, çfarë ke veshur? Atëherë Hazrat Omeri e kapi nga këmishën e djalit Abdurrahman bin Aufi dhe e grisi. Abdurrahman bin Aufi tha se a nuk e dini që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam më dha leje që ta vesh këtë veshje. Hazrat Omeri tha që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ty të lejoj për arsye sepse ke pasur ankesën e shtimit të morrave në trup. Edhe kjo leje nuk është për dikë tjetër përveç teje. Saad bin Ibrahimi i rëfen që Abdurrahman bin Aufi आपको इसलिए इजाजत अता फरमाई थी कि आपने उनके हुजूर युवों की शिकायत की थी. ये इजाजत आपके सिवा किसी के लिए vishte një qarqaf, pra mbulonte veten me një qarqaf i cili shkonte, çmimi i tij ishte 400 ose 500 dirham, pra ishte një kohë kur ai ishte bërë kaq i pasur. Pra shikoni se sa shumë Zoti e bekoi kur mërgoi nga Mekka në Medinë, ai nuk kishte asnjë pasuri. Edhe më pas Zoti e bekoi kaq shumë sa që u bë kaq i pasur. Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu në kohën e vdekjes së tij e caktoi Hazrat Omerin kalif që të jetë kalif pas tij. Kur ai e kishte marrë këtë vendim, e thiri Abdurrahman bin Aufin dhe i tha, çfarë mendimi ke rreth Hazrat Omerit? Hazrat Abdurrahman bin Auf i tha, o kalifi i profetit, ai nga në krahasimet e tjerët është më i mirë, por ai është çik gjaknxet. Hazrat Abu Bekri tha sepse ai është gjaknxet sepse ju më shikoni të butë. Pra gjaknxetësia e tij ishte relative, thot Hazrat Abu Bekri. Pastaj Hazrat Abu Bekri shtoi, kur ai do të ketë në dorë çështjen, shumë nga këto gjëra ai do t'i lë. Nuk do të shikoni më gjaknxet atë. Më pas tha, o Ebu Muhammed, dhe ishte nofka e Abdurrahman bin Aufit, o Ebu Muhammed, unë kam parë që kur unë tregohem i ashpër ndaj dikujt, Abu Bekri radhiyallahu anhu thot, atëherë Omeri më këshillonte të isha i butë, edhe të ndiqja pëlqimin e Zotit. Edhe sa herë që unë tregohesha i butë, Omeri më këshillonte të tregohesha i ashpër, të mos tregohesha kaq i butë. Më pas Hazrat Abu Bekri thot, o Abu Muhammed, këto gjëra që ju kam thënë, mos i trego dikujt tjetër. Hazrat Abdurrahman bin Aufi tha, patjetër. Pas çlirimit të Mekës, kur profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dërgoi delegacione të ndryshme në drejtime të ndryshme, atëherë Khalid bin Walidin dërgoi drejt Banu Jazimas. Banu Jazima në kohën e jahilietit kishin vrarë babain e Abdurrahman bin Aufit dhe xhaxhain e Khalidit. Khalidi aty gabimisht luftoi dhe aty shkaktuan viktima. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam mori vesh, nuk e pëlqeu dhe profeti sallallahu alaihi wasallam vonë pagoi dhe shpagimin. Dhe gjithçka që Khalidi kishte marrë prej atij fisi u aktheu. Abdurrahman bin Aufi kur e mori vesh këtë ngjarje të Khalidit, atëherë i tha Khalidit, a e vrave sepse ata ta kishin vrarë xhaxhain? Hazrat Khalidi u zemrua dhe i ktheu përgjigje të ashpër duke thënë se ata të kishin vrarë edhe ty babain. Hazrat Khalidi shtoi edhe më shumë që pse po e zgjat këtë pozitën tënde që ti je një sahabi vjetër, ndërkohë ne kemi pranuar islamin më vonë.
बस खालिद ने मजीद कहा तुम इन दिनों को बहुत लंबा करना चाहते हो, यानी इनसे बड़ा तुम फायदा उठाना Kjo चाहते gjë हो जो तुम arriti tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, यानी sepse Khalidi ishte treguar pak jashpër. एजाज समझते हो। Kur profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e dëgjoi, ai tha: "Lirini sahabët e mi, pasha Zotin në dorën e të cilit është jeta ime. Në qoftë se ju që keni ardhur më vonë do të shpenzoni arin sa mali i Uhudit, nuk mund të arrini dot gradën e tyre. Grada e tyre është shumë e lartë. Pra, kjo ishte sakrifica e sahabëve të parë, edhe askush nuk mund të matet me ta. अगर तुम में से कोई ओहद I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam तो उनके मामूली खर्च को भी नहीं पहुंच सकता। tha rreth Abdurrahman bin Aufit që ai është kryetari i kryetarëve të muslimanëve, dhe gjithashtu tha बहुत ज्यादा Abdurrahmani edhe në qiell do të jetë i besueshëm, edhe në tokë ai është i besueshëm. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Hazrat Abdurrahman bin Aufi një herë कि वो मुसलमानों के सरदारों के सरदार हैं, u sëmur kaq shumë sa që फरमाया ra pa ndjenja. आसमान Gruaja e tij bërtiti me të madhe sepse e kishte parë në gjendje të rëndë burrin e vet. Sidoqoftë, kur ai e mori veten, pra बीमार हुए i kaloi sëmundja, edhe kur e mori veten tha që kur isha pa ndjenja mua më erdhën dy njerëz, इस गम की हालत में pa thot ai, pash një ngjarje, pash një pamje, mua më erdhën dy njerëz të cilët më thanë भी आ गई सेहत में तबीयत में të çojmë tek Zoti कहने लगे pra ये वसीदारी हुई थी aziz dhe triumfues, edhe do të gjykohesh atje. Aty ishte edhe një tret i cili tha mos e merr këtë sepse ky është fatlum që kur ka lindur nga barku i nanës. Këtë pamje kishte para Abdurrahman bin Aufi për vete. उन दोनों को Naufal bin ai thot që Hazrat Abdurrahman bin Aufi ule mes nesh, क्योंकि ishte shoqëruesi më i mirë. Një ditë ai na mori në shtëpinë e tij, ये नजारा bëri gusël edhe doli për jashta dhe na solli një tenxhere që kishte një gjell me mish edhe buk, edhe filloi të qante pa pritmas. Pyetëm pse po qan o Abdurrahman bin Aufi? Tha profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam u nda nga kjo botë në një kohë kur ai dhe familja e tij कि रोने लगे kur nuk u ngopën, pra kur nuk hëngrën sa të ngopeshin कहने लगे as bukën e thatë, dhe ne që kemi marrë këto bekime më vonë खाना dhe kemi pasur jetë, से शेर नहीं होते a është e mirë apo është e keqe, këtë nuk e di. Prandaj po qaj, pra e ndjente vetën në sprov, फरमाया कि मैं kaq shumë frikë kishte ndaj Zotit dhe kaq shumë ndjenja të pastra kishte ndaj profetit sallallahu alajhi wasallam dhe ndaj familjes së tij. इतना अरसा जिंदा रहने का मौका Po मिला, këto ndjenja ये हमारे लिए बेहतर है या nuk kishin lidhje vetëm me profetin dhe familjen e tij, por edhe me sahabët. एक तो अल्लाह ताला का खौफ Pra këtë dashuri të madhe Hazrat Abdurrahman bin Aufi kishte edhe nga me sahabët e tjerë. Përmendet një ngjarje इन्हीं जज्बात का që Hazrat Abdurrahman bin Aufi një ditë ishte koha e iftarit edhe i sollën lloj-lloj ushqimesh. Sofra ishte mbushur me plot ushqime. Kur erdhi koha e iftarit, Abdurrahman bin Aufi mori një kafshat dhe कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ के पास एक रोज pra nga sofra खाना लाया गया mori një kafshat e sa futi në gojë, filloi të qante दस्तरखान की जीनत बनी edhe drithrimet e tij ishten kaq sa që filloi të thoshte Musab bin Umeri ra dëshmor në betejën e Uhudit, ai ishte më i mirë se ne. एक लुकमा उसमें से आपने एक दफा Qafini i tij ishte vetëm qarqafi i tij, pra nuk kishin muslimanët nuk kishin और ये कहकर खाने as veshje për qafin. Dhe si ishte ai qarqaf, kur i mbulonim kokën, i zbuloheshin këmbët. Kur i mbulonim këmbët, i zbulohe koka. चादर का ही Hazrat Abdurrahman bin Aufi thot गया यानी që Hamza ra dëshmor, edhe ai ishte më i mirë se unë. चादर उन्होंने ओढ़ी थी उसी का कफन Por ne और उस कफन की क्या हालत kemi marrë këto bekime toksore, edhe kemi marrë shumë. Kam frikë se
kemi marrë shpërblimet e mirësive tona që në këtë botë. Hazrat Abdurrahman, Edhe më pas ai filloi të çante dhe nuk hëngri darkë atë natë. लेकिन हमें Kjo माली ishte फराखी frika e tij ndaj Zotit, druajtja e tij ndaj Zotit. Hazrat Ummul Mu'minin Umm Salama thotë që मुझे डर है një ditë Abdurrahman bin Auf shkoi tek ajo dhe tha: "O nëna ime, un kam frikë se shtimi i pasurisë do të më shkatërrojë mua, sepse un tashmë jam i pasur më i pasuri ndër Qurayshit." हजरत उम्मे सलमा से रिवायत Ajo tha: "Bir, shpenzoje në rrugën e Zotit और कहा edhe nuk do të shkatërrohesh, sepse un kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam që क्योंकि disa nga shokët e mi do të jenë të tillë डरा दिया बेटा që pasi do të ndahen nga unë, वही हलाकत का सवाल नहीं क्योंकि मैंने Hazrat Abdurrahman bin Aufi kur doli për jashta, कि मेरे पास takoi Omerin gjatë rrugës कि मेरी edhe ai i tregoi këtë gjë Hazrat Omerit. Hazrat Omeri shkoi tek Umm Salama dhe tha: "Ju jap betimin e Zotit edhe ju pyes, a jam unë ndër ata për të cilët profeti sallallahu alajhi wasallam tha që pasi unë do të largohem do të kenë disa sahabë të cilët nuk do të më shohin më kurrë. A jam ndër ata?" Hazrat Umm Salama tha se jo, ti nuk je ndër ata. कि मुझे Por बताइए कि क्या मैं pas teje nuk mund të them dot për dikë tjetër këtë gjë, ये जो आपने बताया था që ai do ta shikoj dot profetin sallallahu alaihi wasallam. नहीं देख सकेंगे मैं उनमें से हूँ हजरत उम्मे सलमा ने फरमाया Por edhe këtë dua ta sqaroj që आप उनमें से të नहीं cilën e kam thënë edhe më përpara, के बाद में किसी Hazrat Abdurrahman bin Aufi ishte ndër ata të cilët ndër ata 10 sahab हजरत सल्लल्लाहु अलैहि për वसल्लम të cilët profeti sallallahu alaihi wasallam u kishte dhënë lajmin e mirë të xhenetit që gjatë jetës së tyre कि आपको जरूर prapë se prap लेकिन ये भी वादे हो ata kanë pasur भी जिक्र हो चुका है frikë ndaj Zotit deri në vdekje, sepse gjithnjë qëndronin rinin me këtë shqetësim se si do të ishte sjellja e Zotit me të. जिनको जन्नत की बिशारत Duke dëgjuar këtë Hazrat Umm Salama, duke dëgjuar fjalën e Umm Salamas, Hazrat Abdurrahman bin Aufi bëri shumë sakrifica financiare. खौफ Një herë përmendet që Abdullah bin Abbasi tregon që kur Hazrat Omeri doli drejt Shamit, derisa mbriti deri në vendin e quajtur Sarakh, खैरात बहुत ज्यादा की e cila është në kufi me Hijazin dhe Shamin, एक रिवायत है हजरत अब्दुर्रहमान që हजरत अब्दुल्लाह बिन është अब्बास बयान करते हैं pas udhëtimit 13 ditor nga Medina. Pra, në bazë të sistemit të asaj kohe, në qoftë se do të udhëtoni 13 ditë, 13 net, atëherë do të mburinit të ky vend. Kur Hazrat Omeri ishte në këtë vend, इसी का नाम है takoi मदीने से komandantin Abu Ubaida bin Jarrah edhe shokët e tij. 13 रातें मुसलसल चलते रहे Kjo ngjarje ndodhi në vitin 18 pas hijretit, në kohën e kalifatit Hazrat Omerit. Ata i thanë Hazrat Omerit që në Sham अबू उबैदा बिन जराह u plasi Murtaja. Hazrat Ibn Abbas i thotë që Hazrat ये वाकया 18 Omeri kërkoi muhaxhirët e parë për t'u këshilluar. उन लोगों ने Hazrat Omeri u këshillua me ta, कि शाम के por ata ताउन की patën mendime të ndryshme. Disa thoshin इब्न अब्बास që कहते हैं Hazrat Omeri nuk duhet të tërhiqe edhe duhet të avion të udhëtimin, अवलीन मुहाजिरीन sepse mirë po disa thonë që jo në këtë grup ushtarësh ka sahab të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk duhet t'i fusim në vështirësi ata. Edhe Hazrat Omeri duhet të kthehet. Hazrat Omeri pastaj thirri ensarët. जो कि बाज ने कहा Edhe ensarët, sikur muhaxhirët, kanë pasur mendime të ndryshme. कराम शामिल हैं Disa thoshin और उनको इस duhet të kthehej Hazrat Omeri, disa thoshin duhet të avionte. कहते ये कि वापस चला जाए Më pas हजरत उमर ने मुहाजिरीन को भिजवा Hazrat Omeri tha, më thirrni njerëzit e moshuar nga Qurayshët, मशवरा लिया të cilët e pranuan Islamin ditën e çlirimit të Mekës e më pas erdhën në Medinë. Ata u thirrën. Ata erdhën. Ata një zëri thanë, हजरत उमर ने Hazrat Omeri nuk duhet të shkojë në Sham, sepse aty फरमाया कुरैश के plasi Murtaja, edhe nuk duhet i marr këta njerëz aty. फतह मक्का के वक्त इस्लाम को Hazrat Omeri lëshoi njoftimin e kthimit. बुलाया गया Hazrat Abu Ubaida bin Jarrah në atë kohë i bëri pyetje Hazrat Omerit, वापस o Omer, a mundesh të
largohesh nga caktimi i Zotit? Pra i thoshte se ky është caktimi i Zotit, a mund të largohesh nga ky caktim? Hazrat Omeri tha, o Ebu Beda, sikur këtë gjë të thoshte dikush tjetër edhe jo ti. Po, unë po largohem nga një caktim i Zotit drejt një caktimi tjetër të ti. Më pas, Hazrat Omeri tha, në qoftë se ti do kesh deve, disa deve, pra i dha shembull për treguar se çfarë është caktimi i Zotit. Në qoftë se ti do kesh deve, edhe ti i merr ato edhe zbret në një luginë që ka dy krah. Në njërin cep lugina është e gjelbër dhe në cepin tjetër është e thatë. Atëherë, a nuk është që në qoftë se ti do t'i kullotësh deve tek lugina, tek pjesa e gjelbër, edhe kjo është prej caktimit të Zotit, edhe në qoftë se i kullot tek pjesa e thatë, edhe ky është prej caktimit të Zotit. Pra, Zoti vetë ka dhënë ty që daq ti kullosësh tek pjesa e gjelbër, daq ti kullosësh deve tek pjesa e thatë. Edhe unë, thot Hazrat Omeri, po shkoj, po largohem nga një caktim i Zotit për të shkuar tek një caktim tjetër i tij. Pra Hazrat Omeri radhiyallahu anhu e shpjegoi kaq bukur sahabit në fjalë. Përfimtari thot që ndërkohë, pra tek po bëhe kjo bisedë, ndërkohë erdhi Hazrat Abdurrahman bin Aufi, i cili deri në atë kohë nuk ishte në atë vend për shkak të një angazhimi. Ai tha se un kam zgjidhjen e këtij ngërçi. Ju po merrni këshill prej njerëzve, por un kam dijen. Unë kam dëgjuar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili thoshte që kur ju dëgjoni për një vend që aty plasin në një sëmundje, mos shkoni atje. Dhe në qoftë se në qoftë se sëmundja ka plasur në vendin tuaj, atëherë ju nuk duhet të largoheni nga vendi juaj. Pra, nuk duhet të shkoni në një vend ku është përhapur sëmundja, edhe në qoftë se sëmundja është përhapur në vendin tuaj, ju nuk duhet të largoheni nga ai vend, në mënyrë që sëmundja të mos përhapet. Pra, shikoni se çfarë fjalë të artë ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam. Sot në këtë kohë pandemie, ato shtete që kanë zbatuar këtë parim shumë shpejt arritën të menaxhonin situatën. Ata që u treguan të pakujdesshëm përhapja o vion. Pra profeti sallallahu alajhi wasallam këtë gjë themelore u tha sahabëve që në fillim. Atëherë Hazrat Omeri lavdëroi Zotin edhe u kthye në Medinë. Hazrat Miswar bin Makhrama tregon se Hazrat Umar bin Khattabi ende ishte në gjendje të mirë. Ati i kërkonim që ai të caktonte dikë kalif, mirë po ai refuzonte. Një ditë ai erdhi në mimber dhe tha disa fjalë dhe tha: në qoftë se unë vdes, atëherë çështja juaj do të jetë e dorëzuar në këta 6 veta, të cilët e lanë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur ai ishte i kënaqur nga këta të gjithë. Edhe ata ishin Hazrat Aliu bin Abi Talib, dhe Hazrat Zubair bin Awami, dhe Hazrat Abdurrahman bin Aufi, Hazrat Usman bin Affani, dhe Hazrat Talha bin Ubaidullah, dhe Hazrat Saad bin Maliku. Tha Hazrat Omeri: kujdes, unë i porosit të gjithë këta të kenë takvan e Allahut edhe të kenë drejtësi për të vendosur çështjen. Hazrat Abu Jafari tregon që Hazrat Omeri tha antarëve të këshillit që të këshilloheni me njëri tjetrin. Kur të ndahen në 2-2-2, përsëri të këshillohen. Kur ndahen në 4-2, atëherë të zgjedhin shumicën. Zeid bin Aslemi thot që Hazrat Omeri gjithashtu tha, në qoftë se ndahen 3-3, atëherë aty ku do të jetë Abdurrahman bin Aufi, binduni në zgjedhjen e tyre. Abdurrahman bin Saidi tregon që kur Hazrat Umar radhiyallahu anhu plagos, ai tha: Suhaib,
अगर 3 और 3 की राय मुत्तफिक हो Ju ti do të drejtosh namazet sa njerëzve në fakt që Suhejbi do të jetë imami i namazeve tuaja. Edhe këtë gjë ai tha 3 herë. Dhe tha që këshillohuni me njëri tjetrin, edhe këtë çështje ju a kam dorëzuar këtyre 6 vetave. Ai që nuk do t'ju pranojë, duke u drejtuar këtyre 6 vetave, tha ai që nuk do t'ju pranojë vendimin tuaj, briteni, tha Hazrat Omeri. Pra, kur ishte çështja për të zgjidhur kalif, deri atëherë Hazrat Suhejbi vijoi namazet. Hazrat Anas bin Maliku tregon që pakti përpara se të ndronte jetë, pak kohë përpara se të ndronte jetë, Hazrat Omeri dërgoi një mesazh Abu Talhas duke thënë që o Abu Talha, eja me 50 ansar nga fisi yt edhe qëndro me sahabët e këshillit të paktën deri në 3 ditë derisa ata nuk zgjedhin kalifin e ardhshëm. Ishaq bin Abdullah thotë që Abu Talha bashkë me shokët e tij për pak kohë qëndroi tek varri i Hazrat Omerit, më pas qëndroi tek sahabët e këshillit derisa ata i dorëzuan çështjen e tyre Abdurrahman bin Aufit që ai të zgjidhte kalifin e tij. Pastaj Hazrat Abu Talha shkoi tek shtëpia e Hazrat Abdurrahman bin Aufit dhe qëndroi me ata sahab derisa nuk u zgjidh çështja. Hazrat Salama bin Abu Salama tregon përmes babait të tij që i pari që bëri bejtin e Hazrat Osmanit ishte Abdurrahman bin Aufi, më pas Hazrat Aliu. Ndërkohë Hazrat Hazrat Umar bin Umeira, që ishte sklavi liruar i Hazrat Omerit, thotë që ai që bëri bejtin i pari Hazrat Aliu, pastaj ishin të tjerët pra bejtin Hazrat Osmanit. Në Buhari përmendet që kur në namaz Hazrat Omeri sa e nisi namazin edhe u sulmua në atë kohë, në atë gjendje të plagosur, nga që Abdurrahman bin Aufi ishte pranë e tërhoqi dhe e vendosi në vend të imamit, edhe Hazrat Abdurrahman bin Aufi vijoi namazin edhe drejtoi një namaz të shkurtër. Hazrat Kalifi i dytë, duke treguar rolin e Hazrat Abdurrahman bin Aufit në zgjedhjen e kalifit të Hazrat Osmanit, tregon që pra Hazrat Kalifi i dytë i Xhamatit Musliman Ahmadiyya thotë që kur u plagos Hazrat Omeri dhe ai ndjeu që i erdhi koha e fundit, caktoi 6 njerëz që ata të zgjedhin kalif, njërin prej këtyre. Ta 6 persona ishin Hazrat Osmani, Hazrat Aliu, Hazrat Abdurrahman bin Aufi, Hazrat Saad bin Waqasi, Hazrat Zubairi dhe Hazrat Talha. Gjithashtu ai përfshiu në këshill edhe Hazrat Abdullah bin Omerin, pra të birin, por e përjashtoi nga e drejta për të bërë kalif. Dhe Hazrat Omeri gjithashtu i porositi që brenda 3 ditësh të marrin vendimin. Suhejbin e caktoi imamin për të drejtuar namazet gjatë kësaj periudhe 3 ditore. Mbi këtyres të këshillit e caktoi Mikdad bin Esvedin dhe e porositi që ai të detyronte të gjithë të mblidheshin për vendimmarrje dhe vetë të merrte shpatën e të rinte roj të dera. Dhe në rëfimet e kaluara kjo gjë përmendet në lidhje me Talhan, por në fakt ka rëfime edhe për Mikdad bin Esvedin dhe Hazrat Kalifi i dytë i Xhamatit thot pikërisht këtë Mikdad bin Esvedin. Dhe ai shton dhe tha ai Hazrat Omeri tha ai që zgjidhet me shumicë të gjithë të bëjnë betin e tij, nëse ndokush kundërshton të vritet. Por nëse ndahen në 2 palë me 3 antarë secila, atëherë do të jetë kalif ai të cilin e cakton Abdullah bin Omeri prej tyre. Nëse nuk pajtohen me vendimin e tij, të bëhet kalif ai që mbështetet nga Abdurrahman bin Aufi. Pra këto ishin porositë e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu. Pastaj Hazrat Omeri vijon të 5 sahabët. Jo, thot kalifi dytë, të 5 sahabët u këshilluan, sepse Talha nuk gjende në Medinë, sipas Hazrat Kalifit të dytë. Diskutimi u zgjat, por pa rezultat. Më në fund, Hazrat Abdurrahman bin Aufi tha, kush dëshiron të tërhiqet? Kur nuk foli askush, ai vetë tha, së pari unë të tërhiqem nga e drejta për të bërë kalif.
Më pas Hazrat Osmani tha të njëjtën gjë. अच्छा नहीं या फरमाते हैं कि आखिर Atë e ndoqën edhe dy të tjerë dhe mbeti vetëm Hazrat Aliu. Ai i mori premtim Hazrat Abdurrahman bin Aufit, pra Hazrat Aliu, që nuk do të lërë mangët asgjë në vendimarrje. Abdurrahman bin Aufi bëri betimin. Kështu e gjithë çështja ju dorëzua Abdurrahman bin Aufit. Për 3 ditë ai shkoi derë më derë në Medinë, pyeti burra dhe gratë se cilin prej këtyre ata mendonin të denjë për të qenë kalif. Ata zgjodhen Hazrat Osmani dhe ai u bë kalif. उन्होंने ऐद किया और सब काम उनके सुपुर्द हो गया, यानी हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ जो भी फैसला करेंगे. Pra ky ishte një përmbledhje e bërë nga Hazrat Kalifi i dytë i Xhamatit Musliman Ahmedia. Hazrat Abdurrahman bin Auf ka edhe rrëfime të tjera, madje është një rrëfim që është shumë i gjatë. Inshallah do të përmend në hutbet tjetër që do të jetë në lidhje me Hazrat Abdurrahman bin Aufin, ose inshallah ajo do të përmendet në lidhje me Hazrat Osmanin radhiyallahu anhu, sepse lidhet edhe me kalifatin e tij ose lidhet edhe me jetën e Hazrat Omerit. Pra mund të përmendim edhe kur do të flasim për jetën e Hazrat Omerit. Kështu që sido që të jetë, ka pak detaje të Hazrat Abdurrahman bin Aufit akoma pa i përmendur që janë mirësitë e tij. Inshallah taala do të përmend në hutben e ardhshme. जिंदगी के बारे में वहाँ भी बयान हो सकती है. बहरहाल उसके बावजूद भी कुछ हिस्सा है हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का जिंदगी के वाक़यात का, उनकी नेकियों का, उनकी सीरत का, वो इंशाअल्लाह ताला आइंदा बयान होगा खुद में. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.